Hura që shërbejnë për konsum njerëzor janë hujra që jepen me konsum shpërndarës usilësi, me autobote dhe me të ambalazhuara me shishe, me qëllim për të pirë, për përgatitjen e ushqimit dhe për nevojat e higjienës. Hujrat për konsum njerëzor ushtohen edhe ato që përdoren në ndërmarje për qëllime prodhimi, fabrikimi, trajtimi, ruajtje ose tregtimi të produkteve ose substancave të destinuara për të konsumuar nga njerëzit. Origjina e hujrave që mund të përdoren për pirje, rreth 80% e ujit pishëm në Maqedoninë e Veriut merret nga mburimet nëntokësore dhe 20% nga ujrat sipërfaqësor. Ujrat nëntokësor mund të vijnë nga burimet natyrore të formacioneve të ndryshme gjeologjike, për shembull gjeqëror, por edhe puset që shpohen nga pushpimet hidrologjike me puse individuale ose kolektive. Ujrat sipërfaqësor mund të jenë me origjinë nga lumenjt, umblesit ose liqenet. Të gjitha ujrat sipërfaqësor, sipas karakteristikave që paraqesin në raportet standarde të ujrave të pishëm, duhet të nënshtrohen detyrimisht trajtimeve përkatëse. Në varësi të situatës hidrologjike dhe të kushteve të zgjedhura teknike, sistemet e furnizimit me ujë të pishëm klasifikohen në ujësies të centralizuar, ku nga një burim furnizohet marrin ujë një ose disa qendra të banuara, dhe në sisteme lokale, ku një burim favorizon grupit shpish. Në këtë grupim futen edhe furnizimet me puse individuale ose kolektive. Ujësielësi është një sistem objektivësh dhe tubacioni i cili shpërndan për furnizimin e ujeve të pishëm në qendrat e banuara në çdo kohë me sasi, me presionin e nevojshëm dhe cilësinë normative të përcaktuara në standardet shtetërore. Njësia kryesore të ujësielësit janë kaptazhet, stacioni trajtimit, stacioni pompimit, linjat e jashme, depot, rrjetet shpërndarse, sistemet e komunikimit dhe laboratoret. Mbrojta higjieno-sanitare e vlerave të furnizimit me ujë është një domosdoshmëri e cila synon sigurimin dhe ruajtjen e cilësisë pa ndonjë mbrojtje fizike, kimike dhe mbrojtje nga dëmet e të gjitha vlerave të ujësielësit, prej zonave të ushqimit, vendbanimit, tek objektet e trajtimit dhe rezervuaret e ujit. Mbrojtja sanitare e burimeve të ujit sipërfaqësor në sipërfaqen ujore të shfrytëzuar për prodhimin e ujrave që do të përdoren për konsumet njerëzore janë të ndaluara. Prania dhe kullota e kafshëve, plazhet, lundrimet, shkarkimi direkt ose individual i substancave që mund të kenë efekte dëmtuese për shëndetin e njerëzit ose cilësinë e ujit dhe të gjitha shkaktimet e ujrave që përdoren të patajtuara deri në nivelin e normave të përcaktuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mjedisit. Vepra e marrjes së ujit duhet të jenë të vendosur mbi zonën e shkarkimeve urbane dhe individuale. Por për fat të keq në Republikën e Maqedonisë së Veriut, inspektimet për mikmbartjen lënë për të dëshiruar, me abuzimet gjithmonë edhe më shumë shpërdorojnë ujin. Faji për këtë është i të gjithëve, por më shumë i ndërmarrjes së usilësit që nuk ka një kontroll mbi sigurinë e sistemit të mbikëqyrjes.